Starting adalti aventurës amerikane tashmë është një kujtim i largët. Pasi gjeti ritmin e tij të zakonshëm, Hamdi Salihi nuk di të ndalet më. Sulmuesi shqiptar vazhdon të shënoj gola dhe të jetë shumë i rëndësishëm për DC United, që shfaqet si pretendente absolute në konferencën e lindjes të Major League Soccer. Skuadra nga Washingtoni fitoi me rezultatin 3-1 për Ball Torontos, duke regjistruar triumfin e dytë radhëzi në sezonin e rregullt dhe fitoren e 7 në 14 ndeshje të luajtura. Salihi nisi ndeshjen si titullar, ndërsa DC United e mbylli pjesën e parë të takimit me shifra 2-0 me rrjetat e De Rosarios. Në fraksionin e dytë, mi shkurtuan shifrat në të 71-ën, por vetëm 2 minuta më pas, Bomberi Kuqezi realizoi golin e sigurisë, duke i ngritur shifrat në 3-1. Kjo ishte rrjeta e 4 në 5 ndeshjet e fundit për sulmuesin e kombëtares shqiptare, që edhe pse nuk është i grumbulluar për miqësoret me Katarin dhe Iranin, po jep sinjale pozitive për formën e tij në kuadrët e kualifikueseve të botërorit 2014. Tani po e shihni se si është Salihi. Ishte një pjesë e deklaratës së trajnerit Ben Olsen për lojtarin. Ndërsa në fund të takimit, sulmuesi shkodran është shpreur i kënaqur me paraqitjen dhe fitoren. Pas çdo ndeshje po luajmë gjithmonë më mirë, deklaroi Salihi. Shpresojmë të vazhdojmë serinë e fitoreve dhe të tregojmë në fushë se jemi një skuadër që e meriton të jetë në fazën play-off.